Lufta në Ukrainë po shkon absolutisht në favor të Ukrainës, por Europa duhet të tregoj kujdes kundër sulmeve bërthamore. Ka paralajmëruar një ish komandant i NATO-s. Ish zëvendës komandanti suprem i aliatëve të NATO-s, generali Sir Richard Sheriff, tha për Sky News se forcat ruse kanë treguar paaftësi të jashtëzakonshme dhe mungesë profesionalizmi, duke shtuar: amatorët flasin për taktikat dhe profesionistët flasin për logjistikën. Morali në mesin e trupave ruse është absolutisht në fund, tha ai. Ata priten nga turma që valvisin flamurin dhe nga mbrojtja e egër. Putini nuk mund ta pranoj humbjen dhe për këtë arsye në stilin tipik të KGB-s, nëse ai përballet me telashe në një drejtim, ai mund të shkaktojë telashe edhe më të mëdha në një tjetër. Ne duhet të jemi vigjilent ndaj sulmeve kimike, potencialisht ndaj përdorimit të armëve bërthamore taktike. Nuk mund të marrim asgjë si të mirë qen. Edhe një rritje e forcave do të çonte në një luftë të përgjithshme që lehtë mund të shkojë në luftë bërthamore, thot ai. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.